Do të mbetemi në një tjetër zhvillim të minutave të fundit, duke zhvendosur në Rinas. Banorët atje por protestojnë edhe në këto mende. Në ditën e tretë kundër bërjes me një sens lëvizjet segmentet nga Qafkashari deri në Rinas dhe ata nuk kanë të aksesueshme qoftë edhe shërbimet më minimale, pra nuk mund shkojnë dot nga ky devijim i qarkullimit të mjeteve, qoftë në pronat, në tokat e tyre, në qendrën shëndetësore apo edhe në shkollë. Kto janë pamjet asaj se çfarë po ndodh momentalisht gjatë ditës së sotme, ku shohim pra që kemi të bllokuar segmentin rrugor, i njëjti segment rrugor që bllokuar edhe gjatë ditës djeshme dhe sot në fakt janë edhe fëmijët që teorikisht dhe praktikisht kanë lënë edhe shkollën, janë fëmijët që protestojnë dhe janë ulur edhe ata në rrugë. Nëse deri ditën e djeshme kishte fëmijë në protest, por shkolla ishte pushim, sot protestojnë fëmijët, të cilët pra nuk shkojnë dot shkollë. Janë rreth 170 fëmijë që duhet bëjnë një rrugë shumë të gjatë ata dhe prindrit e tyre për të shkuar në shkollë. Do të thotë, përderisa ata janë protest, kanë bojkotuar mësimin gjatë ditës sotme. Duhet theksuar se pas protestës së ditës së djeshme që pati edhe tensione, drejtuesi i ARSH-s, zoti Berberi, pati një komunikim me mediat dhe në një farë mënyrë zgjidhja që ju dha këtyre banorëve ishte që të përdornin rrugicat apo rrugët dytësore, pra për të kryer, le të themi, shërbimet e tyre të nevojshme. Gjë që zgjidhja që më së duket nuk është pritur mirë edhe nga banorët e zonës, ja shohim ja nuk këmb kryq kryesisht edhe fëmijët. Kolegu Arsen Rusta ndodhet atje sërish për të ndjekur protestën, besoj do të kemi në komunikim për pak edhe kolegun Arsen Rusta, po këto janë edhe pamjet që flasin vetë, më shumë, pra më shumë të fëmijët të moshave të ndryshme, janë nxënës shkollave që e theksova, nuk kanë shkuar dot në shkollë, së pari nuk kanë shkuar dot në shkollë edhe për faktin sepse duhet të bëjnë rrugë më të gjatë, dhe kjo është një arsye sepse protestojnë banorët e Rinasit. Arsen, mirëmëngjesit, të përshëndes. Sot ata që janë ulur këmbë kryq janë fëmijët të vegjlit, nxënësit e shkollave, që do të thotë që edhe nuk kanë shkuar në shkollë, se sot shkolla ka filluar pas pushimeve. Çfarë situatë kemi në ditën e tretë protestës? Përshëndetje Andi, jemi këtu në rreth rrotullimin e Rinasit. Në fakt është dita e tretë e protestës së banorëve të fshatit Rinas, Qekres, po gjithashtu edhe Ametaq, të cilët kanë shpresuar që do të kishte një zgjidhje. Deklarata e autoritetit rrugor shqiptar për të përdorur rrugët e brendshme të lagjes duket se nuk i ka kënaqur, tabelat e kundravajtjes nuk janë hequr, por ka ndodhur ajo që është paralajmëruar. Nëse sot do të niste shkolla, nuk do t'i çojmë fëmijët në shkollë deri në zgjidhjen përfundimtare të paktën për të përdorur këtë aks me dy sensë, siç ka qenë deri përpara 1 majit. Ktu jemi me fëmijët, me një grup voglushës, të cilët unë do doja t'i pyesja se pse kanë zgjedhur të protestojnë sot. Mirëmëngjes jeni. Si kaluat? Në fakt shenjë bukur kur shef kështu fëmijë që protestojnë, po e dini pse po protestoni sot? Pse protestoni? Sepse shkim në shkollë. Dua që të arsimohemi. Doni të arsimoheni, po keni zgjedhur sot mos shkoni në shkollë për shkak se jeni bashkuar prindërve. Sa larg është shkolla Rex Deliu nga shtëpia juaj? U dil me për shkollë? 5 metra. Dhe nuk mund të shkoni për shkak se është kundravajtje? Po. Po sot, po, bëhet mësimi aty, kanë ardhur zyshat? Sa pati unë gjithë? Po. Jo, nuk kanë ardhur. Nuk kanë ardhur. Po ju, çka klasë jeni? Dytën. Klasë dytë? Jina me klasë të dy. Jeni me klasë? Po. Vlezër, kushuri? Jo, jina thjesht shok. Thjesht shok, po? Po. Është e vështirë të shkoni tani me t'ju çojnë prindit me makinë ke shkolla? Po. Andi, edhe për të respektuar etikën profesionale janë këto pak komunikime me të vegjlit, me të miturit, me fëmijët të cilët janë bashkuar prindereve, ndërsa nga ana tjetër këtej kemi grupin i cili është prej 3 ditësh në këtë protest. Njëri prej tyre për pak minuta dhe është shoqëruar dje në ambientet e... Arsen, të lutem se momentalisht kemi 1 minutë gjysmë kohë. Si jeni?
Ka një deklarat nga autoriteti rrugor shqiptar për përdorë rrugicat e brëndshme. E kena një zhu deklaratën e kryetarit arëshës. Po, ja i sekund, mos të janë dërpreje së në fmive. Oke. Shpojmë që dikush do të dëgjoj këtë thirrjet vogluç vendi. Po, ne po e dëgjojmë edhe... Po përderi sa ka ndalë sot Arsen dhe po që zgjidhja që i ka dhënë kreu Arëshës nuk u ka pëlqyer. Jo vetëm nuk ju ka pëlqyer, po sipas banorëve këtu është një zgjidhje e papërshtatshme për shkak se i kushtozon ata sërish nga përdorimi i rrugës, por jo vetëm edhe i tokave bujqësore. Po e vazhdojmë në pak sekonda të komunikim. Po pak sekonda duhet të mërsen se momentin tash çka kemi. Nuk ju bind, nuk ju pëlqen, është e papërshtatshme. Jo, nuk na bind, po ai do të vihet paraqitet tu mes nesh. Të vihet ta shohë situatën, edhe ti ata në vendin ton, ti bjer kalamojt në shkollë këtu. Tabelat janë hequr, tabelat kontravajit? Ja, me që tabelat janë hequr. Oke, faleminderit, nuk janë hequr tabelat, nuk i përshtatet ajo zgjidhje për rrugët e brëndshme, për shkak se janë edhe të amortizuara, por edhe krijojnë distancë. Sa po të kemi hapësirën tjetër, do të rikthehemi për këtë protestë, e cila me sa duket do të vazhdojnë, ndërsa nga ana tjetër është një panoramë për ta mbyllur e forcave të policisë, e forcave ndërvjetëse shpejtë, të cilat janë shtuar në numër sot. Po të shpresojmë që ato pamjet e djeshme kur policët përballeshin me fëmijët të mos përsëriten. E qartë. Mirë Arsen, shojmë edhe pamën nga efektivë të policisë janë nga dishmërisë, në momentalisht ka që kemi hapësirën. Të falenderoj dhe do të rilidhemi sërish për të parë si do të vijojë kjo protestë në ditën e tretë, si do të procedohet. Falenderoj kolegun Arsen Rusta.